Beson që qeveria Shqipëris do të dinamizoj kontributin e saj në kuadrë të marrëdhënieve bilaterale që ka me Serbinë, por dhe të proceseve rajonale dhe e tëra kjo përpos aspektit socioekonomik duhet të ndikoj dhe në përmirësimin e të drejtave të shqiptarë në lëvizjen të Preshevës. Është një çështje, zonja Sinani, që diskutohet vazhdimisht, jo vetëm në Shqipëri e Kosovë, por ndoshta edhe në Serbi dhe në të gjithë Ballkanin. Kemi dy procese, procesin e Berlinit dhe Ballkanin e hapur të iniciuar nga Shqipëria, Maqedonia, Republika e Maqedonisë Veriut dhe Republika e Serbisë. Shqiptarët e Preshevës a kanë vënë re ndryshime pozitive si shkak i kësaj nismeje të re? Unë mendoj që duhet par, ende nuk janë par hapat konkret, por qarkullimi i lirë i mallrave dhe njerëzve duhet të ndikoj pozitivisht, por ashtu edhe në përmirësimin dhe raportet e fëqinësis mirë në mes Shqipërisë dhe Serbisë duhet të ndikoj në përmirësimin e të drejtave të shqiptarve në Serbi.